Në Vlorë, në gjallërinë e jetës së natës, së ditës, nuk mungojnë as artistët vendas, por dhe artistë që i ka dhënë shumë tregut shqiptar, siç është zotëria pranë meje, me kënaqësi shumë të madhe Vaskë Currin, përshëndetje dhe mirë se vini në Ora Verore në Radio Televizion Ora dhe Ora News. Si jeni? Faleminderit shumë, ju uroj shëndet dhe shumë faleminderit për intervistën. Është kënaqësi e madhe që unë ndodhem në Vlorë. Vlora më do shumë. Edhe unë krenohem vetë edhe i kam borsht mundësit e mija që t'jap këngët në Vlorë. E si të mos frimzohesh këtu prang t'i deti, prang t'i populli të mirë me kulturë. Edhe në sjellim ato këngët tona që do t'i këndojmë sot. Dhe shpresojmë që t'i kënaqim. Tani, të gjithë ankohen për mbyllën e orarit për muzikën e ndaluar. Ty të ka mërzitur kjo gjë? Pa, shumë. Kjo na mërzit për arsye se nuk e ka fajin njeri, nuk e di këto ligjet, këto gjërat këshu se ka qenë dhe Covid-i, po me gjitha të, se nuk mundemi që të kënaqim njerëzit me këto orar të reduktuar, të kufizuar. Ne donim të këndonim gjithë natën këtu, dhe po një maeng, se me... Dhe qa ore ju ka lejuar? Si, urdhëro? Dhe qa ore ju ka lejuar? Pa, deremi se dy thonë në orën 10, këshu që ne do japim nga një këngë, do japim shumë pak nga anë tonë. Unë kisha dëshirë që të këndoja 3-4, edhe me shokët, me shokët që u lafosëm, do ajnim të këndonim, po s'mundemi. Me gjitha të, me kaqë sa kemi, ne do kënaqemi në Vlorën tonë të bukur. Tani, portalet i lexojnë, si e me rrjetet sociale? Mirë. I ke lexuar portalet sot? Pa i lexova, po... E di çfarë lexova unë? Që kishe qënë po, një eftuar në një intervjist dhe tha, unë me Vaskë Currin nuk bashkëpunoj më. Ja, s'ma merë mandja. Jo? Nuk besoj të thot po një këtë gjë. Ponin e kam shumë për zemër, e kam gjanë, kemi vajtur në gjithë botën bashkë, kemi korur suksese dhe ponin kam dëshirë që të bëj edhe kolajët e tjera. Bëm, ishte thjesht një shaka. Gjdo performor sonte? Sonte kam një kolaj me... Ja... Se mund të kapi dhe kamera aty. Me ka, se janë shumë. Me Julin. A, me Juliana Pashën, me të madhën Juliana Pashën. Këna i si, e kemi parë dhe keni shkëllqyër. Unë të falenderoj shumë, të oroj e të gjatë, shëndet dhe të pashim sa më gjatë në skemë. Falemderit dhe unë oroj televizionin tuaj me një pun të madhe këshu si që bënë dhe gjithmon të jetë sa më afer këntarve, të artisve dhe komunitetit. Falenderoj shumë. Respekte.